procesi integrimin bashkimin Europian me fazën e negociatave është një proces që ngarkon me përgjegjësi të mëdha të reja, jo vetëm qeverinë, jo vetëm pushtetin ekzekutiv, po të gjithë sistemin e organizimit të Shqipërisë. Është një proces ku pushteti ekzekutiv, pushteti gjyqësor, pushteti legislativ kanë detyrat e tyre që duhet i përmbushin, edhe sektori privat ka përgjegjësi të veta të mëdha, do të ketë kostot e veta të pashmangshme në këtë proces.